këngët heroike dhe legendare, si kurse na flet dhe Kuteli, kanë si synim të prezantojnë vlerat më të larta të një vendi, si që ndryshmëria, trimëria dhe nderi. Ky është rasti i tregimit të besës së Kostandinit, i cili na thot se njëherë një kohë, një nën kishte 12 bijë të hishëm e trima, dhe të 13-ën kishte një bijë të bukur, që e quanin Dorontin. Vasha u rrit dhe u bë për të martuar. Mirë po, asnjë nga bujarët e ati vendi nuk e gëzoj, sepse nuk e ndjenin veten të Zot ta mernin për nuse. Atëherë vjen një shkes nga një trim i hishëm e i fisëm, që kërkon Dorontinën si nuse. E ëma dhe të 11 vëllezërit e mëdhenj nuk donin t'ja jepnin, sepse trimi ishte nga një vend shumë i largët. Vetëm i vogli, Kostandini, e donte këtë dhe i dha besën mëmës se kurdo që ta donte Dorontinën, qoftë për gëzim apo për helm, ai do ja sillte. Kështu, të gjithë u bindën dhe Dorontina u martua me trimin e largët. Pas disa vitesh, shumë luftra shpërthyen te dheu i, se kishte ardhur i huaj ta shkelte dhe ta pushtonte. Të 12 vëllezërit luftuan për vendin e tyre dhe u vran një nga një, të gjithë. Kur u zbardhë dhe shtunaj të vdekurve, mëma vajti te varet e të bijve dhe mbi çdo varr ndezi nga një qiri, e bëri nga një vajtim. Po mbi varrë të Kostandinit, ndezi dy qirinj e bëri dy vajtime, duke e pyetur se ku është besa që i dha, se do t'i sillte të Dorontinë. Kështu tha dhe e lau gurin me lotët e syve. Atë mesnat, Kostandini u ngrit nga varri. Guri i varrit u bë kali zi si nata, dhe u bë shale ze si nata. Rrotulla që mbante gurin u bë frej argjend. Trimi i hipi kalit dhe kaptoj si frym male e fusha. Hoti lumenjë për rejnë, la prapa katunde, kodra e pyje. Kostandini arriti të shtëpia e së motrës, kur kishtë dalë djeli, dhe kur ju afrua Dorontinës, i tha që të shkojnë të zonja mëmë në shtëpi, pas i e kërkonte. Atëherë motra e pyeti se për qëfar rasti për e kërkonte, pas i nëse ishte për gëzim, do të vishte stolit më të mirë, ndërsa po të ishte për helm, do të vishej me të zeza. Kostandini u përgjigj që të vinte ashtu se qishte, dhe kështu e mori si për kalit, e ka përcyen si në ndër male e fusha, pyje e kodra, lumenjë për e. Hëna e yjet ishin shtangur duke vrojtuar nga lartë të ndrojtë. Kur arritëm pranë kishës, Kostandini i tha së motrës që të shkoj për para pasi donde të futej brënda e të lutej. Atëherë shkoj e hyri prap në varë. Kali u bë prap gurë, shala dhe e freri argjend u bërotë. Dhe përsëri, rreth e qarkë zotëroj heshte e vdekjes. Ndërkaq Dorontina ngjiti shkallët dhe trokitin e derë, duke thirrur mëmën e saj. Kur ajo e dëshpëruar, mendoj se pas derës ndodhet vdekja që ka ardhur për ta marrë, ashtu si që bëri me 12 djemtë e saj. Atëherë Dorontina, që të vërtetonte se ishte ajo, vendosi gishtin e vogël të vrima e kyçit e derës, e kështu zonja mëmë e futi brenda, por e habitur, pyeti vajzën se kush e kishte sjell. Ajo ju përgjigj se kishte qenë Kostandini, vëllai i vet. Mëma e pikëlluar i thot se Kostandini bashkë me të 11 vëllezërit e tjerë ishin vrarë në luftë. Dhe siç ishin të dyja, njëra te pragu e tjetra te dera, plasën nga dhimbja si qetësi në verë. Ngritja nga varri dhe rikthimi i motrës në shtëpi tregon se qenia e Kostandinit karakterizohet nga kuptimi dhe përjetimi i detyrës dhe fjalës së dhënë, dhe e kthen atë në një figurë universale, pasi në çdo epokë ka ekzistuar dhe do të ekzistojë ideja e së vërtetës dhe së drejtës.